dhe organizatave ndërkombëtare, jo qeveritare, që punojnë për lirinë e medjes, Klan Kosova mori edhe një mbështetje të jashtëzakonshme edhe nga kolegët gazetarë në vend, duke përfshirë këtu portalet dhe televizionet. Këto të fundit bën diçka që rrallë ndodhë duke vendosur logon e Klan Kosovës në ekranet dhe ballinat të tyre. Të gjithë këta i kanë ofruar mbështetje të pakushtëzuar klanit dhe njëkohësisht të drejtës për liri të medjes dhe liri të shprejes. Masive ishte edhe përkraja e shikuesve, lexuesve e dëgjuesve dhe qytetarve, jo vetëm në Kosovë, por gjithandej ku flitet Shqip. Kjo i ka bërë ata që punojnë në klan të ndihen shumë më mirë dhe të kuptojnë se nuk janë vetëm në këtë sfidë të rëndë. Prandaj, gjithë secili në klan e falenderon me zemër gjithë secili medium që ju gjend afër në këtë situatë. Ndërkohë